Andaj, Flamur, bledhja u anulua, por a ka të reja nga vendi i ngjarjes? Përshëndetje Enes dhe unë përlajmërohem nga qyteti i Gjakovës, saktësisht prej vendit ku do duhet të ishin në këtë moment të dy kryeministrat, ai i Kosovës Albin Kurti dhe ai i Shqipërisë Edi Rama, prej ku edhe zyrtarisht do të fillonte pra ceremonia e mbledhjes së dy qeverive, cila është mbledhja e nëntë në nivel të ekzekutiveve dhe treta që prej kur në kryet të ekzekutivit kosovar është kryeministri Albin Kurti, mirë po që e njëjta është anuluar, pra dhe i krejt organizimi, mund themi se ka shkuar pra hoq dhe pavarësisht që krejt përgatitjet janë bërë qysh nga dita e djeshme, përfshirë edhe në këtë pjesën e tepihut të Koç ku ndodhemi tani, në cilën në njërën anë të se cilës do të duhet të ishte vendosur edhe garda ceremoniale e Forcës së Sigurisë së Kosovës, mirë po që e njëjta është anuluar pra në orët e vona të ditës së djeshme, meqense sipas kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, bazuar në agravimin e situatës pas marrëveshjes së orit dhe pas zhvillimeve të fundit në lidhje me zhvillimet në veri të Kosovës, por edhe me deklarimet e kryeqeveritarit kosovar, nuk mund të mbahet në formatin e cila ishte para parë, mirë po kryeministri Rama ka dhe një propozim që sot në Gjakopro të takohen dy kryeministrat dhe bashkë me vete të kenë edhe ministrat e jashtëm dhe ministrat e mbrojtjes. Mirë po një gjë e tillë, duket se nuk është pranuar nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe që i njëjti pra në një deklarim që ka pasur mbrëmjen e djeshme, pikrisht këtu nga Gjakova, ka thënë që nuk e kupton se pse është anuluar dhe nuk ka pritur që do të anulohet, meqense sipas tij edhe ngjarja e cila është mbajtur mbrëm këtu në teatrin e Gjakovës, që ka qenë një performancë nga ansambli i këngëve dhe valleve Shota, gjithashtu me muzikant nga Kosova dhe Shqipëria, ka qenë si para që i ka paraprirë pra mbajtjes së kësaj mbledhje. Aktualisht pamje që po ndeshni nga operatori Bardh Stubla është salla ku do të mbahej do të bëj ceremonia e nënshkrimit të marrëveshjeve, gjithsej 13 marrëveshjeve të cilat do të nënshkrueshin mes delegacionit kosovar dhe atij shqiptar, përfshirë në fushën e drejtësisë, fushën e arsimit, ekonomisë dhe fushave të tjera, përfshirë edhe njohjen e licencave të punës së avokatëve në të dyja vendeve, si nga Kosova që mund të punojnë në Shqipëri, por edhe nga Shqipëria që mund të punojnë në Kosovë, po ashtu edhe bursa për studentët të cilët studiojnë në të dyja vendet. Ndërkaq në këtë vend pra është para parë që të mbahej nënshkrimi i të dy delegacioneve, ndërkaq vlen theksohet që këtu ka qenë edhe pjesa pra ku do të mbahej konferenca e dy kryeministrave me gazetar pas përfundimit të ceremonisë së nënshkrimit, por edhe mbledhjes e cila do të mbahej në bibliotekën e qytetit që është fare këtu pranë. Ndërkaq në rreth orës 13 pra pritet të mbahej edhe konferenca e dy kryeministrave me gazetar. Vlen theksohet që aktualisht në vendin ku pritet të mbahej mbledhja e dy qeverive, nuk ka asnjë përfaqësues nga të dyja qeveritë, me theks të veçantë as nga qeveria e Kosovës. Ne kemi komunikuar edhe me zëdhënësin e qeverisë së Kosovës, zoti Përparim Kryeziu, i cili ka thënë që deri më tani nuk kanë të paraqitur ndonjë agjend për ditën e sotme, as ndonjë deklarim në lidhje me atë se si ka shkuar krejt kjo organizim. Ndërkaq, sikur këto edhe në shumë pjesë të tjera të vendeve ku do të mbahej, është slogani që këtë vit ka qenë të përbashkuar në Gjakovë, mirë po, si që duket, pra, ky slogan i shkon më së paku tani për tani e kësaj ngjarje, me qenë se bazuar në zhvillimet, mund të theksojmë që ka rezultuar që jemi të ndarë në këtë ditë, kur sot pra është edhe dita kur mbahet dita e shlirimit të Gjakovës. Pak minuta më parë, këtu ka parakaluar edhe kryetari i Gjakovës Ardian Gjini, cili ka qenë duke shkuar për të bërë homazhe në ndërim të kësaj dite dhe i cili ka thënë shkort që nuk ndihet mirë për anulimin që është bërë të kësaj ngjarje, meqense mbledhjet e tilla ceremoniale tregojnë atë vllazërinë dhe bashkëpunimin dhe unitetin që duhet me pas gjithë një popull i shqiptar, konkretisht dy qeveritë, mirë po që si pas ti pret që vitin ardhëm kur do të qenohet 25 vjetor i shlirimit të Gjakovës, Gjakova dhe njëherë të jetë një koqire pra e dy delegacioneve kosovare. Këtu janë trejat e fundit, ne do të vazhdojmë që ndojmë edhe me tutje këtu për parë nëse do të ketë ndonjë zhvillim, do të ketë ndonjë deklarem, apo ndonjë vizit nga dikush nga qeveritarë dhe për më të reja sigurisht që do ju lëmërojmë prapë në kohë.